Ky është popull komunist të thellë. Në rastin e Imanës jo. Nuk ka thëndron. Janë rregulla. Se dir, un po them në përgjithësi, ky popull komunist janë rregulla. Me një idhujtari politike që adhuron mbretër, perandor dhe faraon, duhet ndruar, pra duhet pretu shumë vite që të vinë breza të rinj. Prandaj po them që ata do adhurojnë mbretër të rinj, faraon të rinj, e di apo jo? Ai ta gjë. Ju ngjason, jo, jo, ju ngjasojnë prindërve, po kanë pak kanë një shkëputje të lehtë, e kupton? Mi po do bien ata në një lloj adiksioni, domethënë, nuk është zhputojnë ata. Mund të bien adiksione të tjera, më adiksione mishtore të mishit, po faktë nuk kanë idhujtari. Curi të mosim nga Beleri, se shumë e rëndësishme kjo gjë. Marin. Curi, mendoj që të lirojnë Belerin, se çështja është ndërkombëtarizuar, se pjesën e gjyqësore e kuptuan, pjesën e... Jo, nuk mendojnë se do të lirojnë. Nuk të lirojnë. Jo. Pse? Sipas teje. Po sepse po të ishte për ta liruar ata se kishin futur brenda. Fakti që e futën brenda do të thotë që janë të predispozuar për ta mbajtur për një kohë të gjatë. Cili është qëllimi? Po qëllimi nuk është vetëm një, pra janë shumë. Krimi një frike, fakti që këtu duhet të komandoj unë, domethënë bëj çdo gjë që them unë. Dhe qëllimi jo, ka thënë qëllimi final për çfarë mbajmë brenda, do të thonë është që të mos e lënë që ta. Mos e lënë të jetë kryetari bashkisë marrëse. Po. Patjetër. Sa e mundshme është kjo, Marin? Po. Nuk ka mundësi që mos ta lënë të jetë kryetari bashkisë marrëse, ata duhet ta dënojnë me vendim të formës prerë. Por qoftë ky vendim për preja e mandatit është si presidenti i Republikës, lidhet o me lajthitje, o me... Duke lënë të shkojnë të betohet në Këshillin Bashkiak, por nuk u betua në Këshillin Bashkiak pas një muaji e humbet mandatin. E shkarkon Ranci. Është formal, nuk rrezikon marrjen e mandatit betimi. Është formal, është akt formal. Jo, e rrezikon betimin nëse nuk bëhet, mandati konsiderohet i pamarr. Rrezikon edhe ti? Në 62 gërmac i ligjit për veçqeverisje vendore e ka këtë handikap që thot Curri. Megjithsesi kjo si çështje juridikisht do përfundojë në gjykatë kushtetuese, sepse është një rast që nuk ka qenë më parë. Nuk ka precedent, po. Ne kemi precedent shkarkimi. Jo, po ka precedent kur kanë qenë në detyrë. A jo para se të marrin detyrën. Nuk kemi asnjë precedent. Marrja e detyrës para ditës së votimit. Marrja juridikisht. Nëse çon me policinë. Marrja e detyrës fillon nga dita. Po nuk besoj t'ia bëjnë atë gjë. Marrja e detyrës. Pasi mbarojnë zgjedhjet dhe certifikojnë rezultatet, sipas 60 të ligjit për veçqeverisje vendore, brenda 20 ditëve gjykata duhet bëj vlerësimin e mandatit. Dhe pasi gjykata e bën vlerësimin e mandatit, pasi bën me përfaqësues gjykata, nuk ka problem. Problemi i betimit, më fal, të ligjit për veçqeverisje vendore, ndodh betimi në nëse kandidati dështon të paraqitet për betimin, çfarë ndodh? Po pra, këtu nuk ka pas rast të mpashëm. Do me thënë, këtu është dilema ime dhe ka për shku, kjo ka për një praktikë të regjistë. Se merë do detyrën.